kur pronërinor priste me pankarta protestë kryeministin Rama dhe kryeministri është futur nga dera e Skan, nga dera e Pasm. Më dëgjoj pak lutem. Ka qenë shkelje totalisht ligjore që e pranoi edhe shefi gardës në bisedë më private. Sepse në moment që përjashtohen, po ju them dhe nenin, pra un përpiqem të korrekt. Neni 65.3. Në moment që merr komisioni etikës merë dhe përjashton deputetet, kur bët ankimimi, kur shqef pa konceptin e filozofisë drejtës, ankimimi do kohë të shqyrtohet, pala tjetër, dhe do në dhe 24 orë. Pala jo në bërë ankimimin në mënyrë, po them, efikase dhe e bëri një orë për para, dhe ata donit pak të 24 orë të vendosin. Kështu që, garda sot ka qenë në shërbim privat të partijës apo të kryeministrit. Ka shkelur ligjin, kush janë juristë të vërtetojnë dhe të më kundërshtojnë, Neni, 63.5 kanë ndaluar deputetët që janë zgjedhur nga populli. Një deputet që hyn në parlament nuk mund ndalohet nga rojet. Edhe komunikohen më vonë me njeriu kryesor të gardës, tha, ali zot, kemi frikë se na heqim nga puna. Unë nuk mund t'i them, po këtë po ja them konkretisht, pra, është një shkelje e turshme, prandaj ishte edhe reagimi im i fortë. Tani, demokracia, ata që e njohin, mos e citoj me emër mendimtar, jeton nga lajmi i keq. Sa më shumë ka lajme të këqija, sa më shumë i bjen bilbilit, sa më shumë opozit bën, aq më shumë tolerancë demokratike ka. Kështu funksionon demokracia. Po ti ishe në kohën e verit dhe thoje gjithë ditën rroft ky rroft ai, nuk të gjente gjë. Të gjente gjë nëse thoje lajmet që nuk i pëlqente ai. Është esencial që demokracia jeton nga kundërshtari, nga hapësirat që ka opozita. Tani, sa më shumë ngushtohen hapësirat e opozitës në Shqipëri, aq më në rrezik është demokracia në Shqipëri, te një individi i cili ka thyer çdo regulore parlamentare edhe kushtetuse. Një kryeministër i cili në një republik parlamentare duhet e ka detyrë, e ka urdhër kushtetues, kur një deputet e kërkon në interpelancë, pra e kërkon në pyetje, ai duhet të jetë atje, sepse qeveria është tërkohës në opozit me opozitën dhe me popullin. Dhe ata njerëz që janë zgjedhur nga ky popull, sa do të jetë në minorancë, kryeministri duhet gjej kohën dhe të përgjigjet. Kështu që unë nuk e di se si kolegët e nderuar, pse jemi për debat, do arrim, po do t'ja kërkoja miqësisht që t'jen në shpjegim institucional. Të më shpjegojnë se kjo është e drejtë apo jo e drejtë. Ju cënova nenet, ju cënova dhe artikull, tani që se unë duhet ndalohem të hyjë në parlament nëse unë kërkoj të pyetës kryeministrit për një skandal.